Edhe pse kanë kaluar 3 javë nga incidenti që paralizoi punën në urgjencën e re të QSOT-s, nuk ka ende një përgjigje se kur do të kthehet funksionimi normal. Ministra e Shëndetësisë Albana Koçiu, duke u përgjigjur interesit të mediave, bëri të ditur se struktura e dëmtuar nga zjarri është në proces rehabilitimi. Përgjigjet janë duke ju nështruar një procesi hetimi nga prokuroria, shërbimi shëndetësor është duke u ofruar edhe në strukturat e tjera, spitalet e tjera universitare, nuk është duke munguar në asnjë moment, vetë qendra spitalore universitare në Tereza është duke u ofruar një shërbim të tillë, struktura e cila është dëmtuar si pasojë incidentit që ndodhi, është duke u rehabilituar, punimet aty do të fillojnë shumë shpejt dhe do të përfundojnë në një kohë të shpejt për të rikthyer çdo gjë në normalitet. Sa i takon nevojës për mjek që kanë kryesisht zonat përtej qendrave të mëdha urbane, ministrja Koçiu pranoi vështirësitë me të cilat përballet sistemi shëndetësor në këtë drejtim. Rialokimi sa më i mirë i mjekëve dhe infermierëve në këto zona, sidomos në zonat e largëta, vijon të mbetet një sfidë për sektorin dhe për këtë arsye incentiva të ndryshme sikundër edhe ai bonusi që jepet për mjek apo infermier të cilët kërkojnë të punojnë në zona të largëta është një mundësi tjetër incentivuese për të plotësuar nevojat të domosdoshme për një shërbim të caktuar në një vend. Shqipëria mbetet ende larg standardit të vendeve të rajonit sa i takon numrit të mjekëve në raport me popullsinë.